Nuk dua të flas për arsyet, nuk shoh arsye, nuk i shoh problemet e shtatore siç ishin ju, po nuk dua të hyj kësaj. Tema e kësaj konference, tema e këtij takimi është ndryshe. Ne i kemi hapur dyert Prishtinës, Sarajevës dhe Podgoricës, por por aq kohë sa jam presidenti i Republikës së Serbisë, nuk mund ti përgjigjem së njëjtës pyetje në çdo takim, jo sepse kam vështirë ta bëj këtë, dhe jo sepse kam ndonjë problem apo ndonjë çështje që ti përgjigjem pyetjes për kase, por më duket se të trene së bashku me delegacionet tona kemi hyrë në thelbin e problemeve. Ne kuptuam të gjitha problemet dhe shqetësimet me të cilat përballen njerëzit tanë, po përpiqemi të zgjidhim këto probleme. Kemi shumë punë, kemi mjaft shqetësime të tjera që të merremi të justifikojmë për diçka çdo kohë. Në qovë se duhet a bëjmë këtë, nuk më shkon mëndje të justifikohem as kujt, as bashkimit evropian, as kujt në rajon. Të gjithë kanë një nizëm kaq të pastër, kaq të mirë. I kërkuat Nikolës të bëj komente se cili do të jetë vendimi në Maqedoninë e Veriut në të ardhmen. Ju lutemi, mendoni pak. Le të mendojmë pak. Në Maqedoninë e Veriut, vendi më i afërt. Pra, ideja është domethënë që njerëzit mendojnë që Serbia është vend më i afërt me Maqedoninë e Veriut dhe pastaj kur bëhet fjala për Shqipërinë, po prap kanë ndonjë mendim tjetër. Pse duhet kemi këtë lloj mendojmë kështu për marrëdhëniet me dy vende. Kjo nuk do të ishte politikë serioze. Nëse do të vim të justifikohem çdo herë për të thënë që kjo është pjesë e këtij procesi, kjo është pjesë e këtij procesi dhe pastaj të marrim një vlerësim negativ nga mësuesit tan, jo. Ne po e bëjmë këtë për hir të qytetarëve tan, për të mirën e tyre. Pse duhet japim shpjegime dhe të justifikojmë diçka të mirë që ne po e bëjmë? Gjërat e mira që do të ndihmojnë njëri tjetrin për të gjatë tërmeteve, gjatë përmbytjeve. Pse duhet justifikohemi se njerëzit tan do të kalojnë kufit më shpejt se sa shpojnë tani, që kamionët tan nuk do të presin 24 apo 48 orë? Pse duhet ja shpjegojmë këtë gjithçka, gjithkujt dhe ti shpjegojmë gjithçka? Dhe natyrisht kur e bëjmë këtë, pastaj shkohet tek gjëja tjetër që na thuat që ja po të presin, po presin ata. Pastaj ata thonë që ne nuk duam që të bëhemi pjesë për shkak të Vučićit, për shkak të Ramës. Është okay, nuk e keni për detyrë. Askush nuk po ju detyron. Ne diskutuam mbrëm me kryeministrin e Malit të Zi. Patëm një takim në darkë. Përmendëm se cilat ishin përfitimet dhe ai tha që është e rëndësishme për të që të jetë pjesë e përbashkët e luftës kundër katastrofave natyrore dhe do të shihte se çfarë marrëveshje mund të bëj. Por nuk e nxitëm, nuk i krijuam detyrim, por thjesht i shpjeguam tha, mendon se sa shumë punë mund të bëjmë të gjitha vendet, sa cilat janë avantazhet, kështu që më lini t'ju them që kur thuhet që situata, pra njëti person që tha që situata midis Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë në kufi nuk është e mirë, tha prapë është më e mirë se sa ç'ishte. Megjithatë, kemi problemin me kufirin në Bosnjë-Hercegovinë, ku kemi kohën më të gjatë të pritjes.